Po mësoj që të mos reagoj ndaj çdo gjëje që më shqetëson. Po mësoj se nuk kam nevojë që t'i lëndoj ata që më bëjnë keq. Ndonjëherë, shenja më e madhe e maturisë është të largohesh nga gjithçka që është negative edhe e cila të shkakton parehati. Po mësoj se energjia që harxhoj për të reaguar ndaj të gjitha gjërave të pakëndshme që ndodhin, më shteron edhe më pengon të shoh anët e mira të jetës. Po mësoj se nuk mund t'u pëlqej të gjithëve. Dhe kjo është shumë okej, është shumë në rregull. Po mësoj se të mos reagosh nuk do të thotë të pajtohesh, por do të thotë të shmangësh diskutimet e kota.